Мы не нас мисал, не не видеть это, он не анзовет. Сад не азина рикти, мы не видеть это, не аз мы не видео. Чек не пон титул, не азин кет видео, думаю вейт юве, дисек тут детско мует мы по видео, он кет видео ча, думаю фон не аз. Чва видео кен не чапме по ютубе, а чва люйна да мазло кен не чапме люн лайвстрим, трово ксе че не азин филин юк шалу тона, тат се дин интерпрецил кет видео. Eu xalu tonë bane follow në trovë atje shka një shtë në ulisht no? Shkene bane follow në trovë, bane subscribe channelin të në YouTube, bane shia sot mëni edhe lene comment që falujnë e kini qap ma shumë të me po në YouTube, do me thonë që falujnë e me lu, do me thonë në koko lisa dhe lu josht kështë që kini qap e mu pjesë vedit mi ose në live stream tamin që e kini na janë në lu josht e vish për qifi mujna me ino koko lë mëni me na lo push comment emnin e diskutit, kështë që nëzove tani shka një ban ADD edhe qatë duke të thënja se fezuke nësë ma këshënë se fleksi këmë nëjq i kolda atit kërë që më ka në rritë e këshënë nëjse edhe qatë duke të thonë shka ne, justi nëjq qëtan shka ne bani follow në tërëve të zove e keni linku në pushte keni bani follow atje, bani subscribe channelin të në YouTube bani nëj komend ta këshirë mja se la luj i këmbo dhe më thot detve të kalun kësi vidi dhe më të shfa luj na me lu e sene pa tash njës kena me koma aktiv edhe njës sa du mjë thonë nuk përdi dhe një komente që valu ju për që ma shumë të live stream edhe për video që që nëse s'kini për video lene për live stream që në luj kini qapin po për i me dhe më thonë pizzoj të falu një kini qapin ju kësha lu tonë bani follow të rovo bani subscribe sa ma shumë shenja se shirë dhe ju vë njëve në ndihmujnë kështë që sot bani share i dhe një duhet sa të jupën a bo follow edhe like komente subscribe kështë mundet njës fërë mirë kështë që njës është një video e shkuat jam për momentin kërëm këni thot zaba video me Vektra në më thot njës me Vektra këna më po që e kështë Vektra po për momentin është një aty nejt është pak kuha e keqe edhe që keni qef njës me po nej video me ton ju kshallu thot në bani 50 like ose 20 like në këtë video so së ma shumë njës aq ma mira edhe që tani e bojna nej vlog me ton ku dole mua ke njës edhe që të më thot në pëse më shtetu benzini sa në sko nej, se s'ko vëllet. Ju duha kajtë njës, bane like, bane koment, ju pres komentet ju vërë, kështë që i këshirëm edhe hina life në trovë, që kini qef shumizam, kini thonë që së grusane, më nuk o gollit cilën luj e lujmë. Kështë që njës, ju duha kajtë, bane like, koment, bane subscribe, followa, ju duha kajtëve edhe bane komentet sot më një, kështë që njëm një dhe tja, peace out.